Një ditë rëndësishme për Parlamentin Shqiptar e cilëson Komisioneri për zgjerimin i Bashkimit Europian Johannes Hahn, votimin e ndryshimeve kushtetuese për dekriminalizimin. Komisioneri për zgjerimin i Bashkimit Europian Johannes Hahn ka përshëndetur miratimin e ndryshimeve kushtetuese në funksion të procesit të dekriminalizimit. Komisioneri Hahn përmes një deklarate vlerëson se miratimi i kësaj pakete ligjore demonstron se dialogu konstruktiv ndërpartiak është mënyra më e mirë për reformat e nevojshme për vendin. Ky legjislacion pritet të forcojë më tej sundimin e ligjit dhe integritetit me zyrtarëve publik, të rris luftën kundër korrupsionit, por dhe besimin e qytetarëve në institucionet shtetërore. Johannes Hahn apelon që politika të udhëqet nga dialogu konstruktiv, pasi sfidat para saj janë delikate. Progresi në agjendën e reformave është i rëndësishëm për të quar vendin në rrugën e saj drejt integrimit evropian, si dhe për të quar më tej forcimin e sundimit të ligjit. Kuvendi i miratoi ditën e djeshme me 131 vota pro dhe asnjë kundër e asnjë abstenim ndryshimet kushtetuese për dekriminalizimin e kuvendit vetë administratës shtetërore.